Familia Dauti, e cila banon poshtë Kalas, është e para që e kërkojnë ndihmën e bashkisë Shkodër për t'u evakuar. Familjarët thonë se nata ishte e vështirë, teksa pantu përmbytej çdo gjë që kishin në banesë. Banesa është e përmbytur? Komplet, totalisht, deri më në shtëpi. Skena ka me shku, s'ka ç'o bëj. Se si jetohet aty, frika është ditë a ditë, xhen natën, nusën 7 zonë, plaka 70 sa vjeç që unë s'kam ku shkoj. Krejt u i mrenës, edhe i kom shka me i mrenë. I thash djali, thash ma mirë po shkojmë se nuk i dihet natë, thash po i lejmërojmë, po i ikim që kena me bo. U dërzume ma sa ne i këtu të juve. Drejtori i konviktit Arben Lutfia thot se pritet gjatë ditës të evakuohen edhe 15 personat të tjerë, ndërsa kapaciteti në këtë konvikt është për 30 persona. Kapaciteti është për rreth 300 persona. Aktualisht pritet të vinë edhe 15 persona të tjerë. Jemi në pritje ngollëzimit që është në ndodhur në shtopi i përgjithshëm. Përveç kapaciteteve që ka konvikti vjetër i cili më herët shërbente për qëndrimin e studentëve, në dispozicion janë edhe 150 shtrejtor të tjerë në konviktin e shkollës pyjore si dhe atë Arben Broci.